fundit të Këshillit Ministrave, sot miratuam marrëveshjen e bashkëpunimit mes qeverisë shqiptare dhe qeverisë Konfederatës Zviceriane, një marrëveshje e rëndësishme e cila do të asistojë gjithë strukturat e shëndetësisë sa i përket reagimit ndaj emergjencave shëndetësore. Një marrëveshje e rëndësishme e bashkëpunimi që do të zgjasi për 4 vite, do të asistojë forcimin e strukturave shëndetësore për t'u përgjigjur emergjencave, si dhe ndërkohë do të rrisë kapacitetet e profesionistëve të fushës së shëndetësisë. E rëndësishme gjithashtu të theksoj që përveç gjithë konsolidimit të strukturave që reagojnë dhe marrin pjesë në emergjenca shëndetësore, siç mund të jetë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Qendra Kombëtare e Urgjencave Mjekësore, Sistemi Shëndetësor Parësor, është edhe përfshirja e komuniteteve, roli që ata duhet të kenë në rast emergjencës shëndetësore, si koordinohen mes institucioneve, rolin aktiv të tyre për të kontribuar në mënyrë efikase dhe për t'u përgjigjur çdo emergjence shëndetësore në mënyrë cilësore dhe sa më efektive. Faleminderit. Përshëndetje zonja ministre. Doja të dija, ju keni nisur punën për ligjin riprodhues në Republikën e Shqipërisë. Në media qarkullojnë disa kundërshti, ndonse ligji është në fazën e parë të konsultimeve. Çfarë risi do të sjellë ky ligj në Republikën e Shqipërisë për shëndetin riprodhues, është si pyetje e parë, nëse do mundeni. Dhe një pyetje tjetër, po shikon Ministria e Shëndetësisë të pasurojë listën e barnave të rimbursueshme dhe të shtojnë të barna të cilat deri më tani raportohet se mungojnë për shkaqe të ndryshme? Faleminderit. Faleminderit për pyetjet. Në fakt po është e vërtet, kemi disa ditë që ne kemi hedhur në platformën e konsultimit elektronik, konsultimit publik, sa i përket një akti ligjor të rëndësishëm që është ai i shëndetit seksual dhe riprodhues. Është një akt ligjor i cili në fakt vjen në vazhdim e gjithë politikave shëndetësore dhe sociale sa i përket përmirësimit të mënyrës se si i qasemi shëndetit seksual, sidomos tek të rinjtë dhe adoleshentët, por në ndërkohë dhe të rregullojmë shëndetin riprodhues. Kur them të rregullojmë, nënkuptoj këtu të gjithë mënyrën se si organizohen, si funksionon dhe si monitorohet ky lloj shërbimi në Shqipëri. Është një ligj që është i rëndësishëm, patjetër është një ligj rregullator, i cili do t'i nështrohet konsultimit publik për periudhën e parashikuar nga legjislacioni dhe në ndërkohë ne ftojmë të gjithë grupet e interesit, të gjithë organizatat e shoqërisë civile, gjithë ekspertët e shëndetësisë që nëse kanë sugjerime apo mendime të vlefshme për të kontribuar në rregullimin e këtij sektori shumë të rëndësishëm, janë të ftuar ta bëjnë atë jo vetëm nëpërmjet platformës elektronike, por dhe në tryezat konsultuese që ne jemi duke zhvilluar paralelisht si Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për të sjellë një kuadër rregullator bashkohor sipas standardeve ndërkombëtare. Sa i përket pyetjes së dytë, po është e vërtetë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bashkë me Fondin e Sigurimit të Detyrueshëm Shëndetësor janë duke punuar për të sjellë listën e re të barnave të rimbursueshme për vitin 2024. Strukturat përkatëse janë duke bërë të gjithë kalkulimet e nevojshme mbas sjelljes së ofertave të kompanive farmaceutike me synimin për të adresuar të gjitha ato problematika që janë sa i përket mungesës së disa barnave të caktuar apo ajo që është më e rëndësishme akoma për të ardhur në ndihmë të gjithë popullatës me barna të rimbursueshme që janë të domosdoshme për kujdesin shëndetësor të tyre. Qëllimi ynë kryesor është që ne ta pasurojmë të listë barnash të rimbursueshme dhe me alternativa të reja të cilat pa diskutim ndihmojnë në një shëndet më të mirë të popullatës. Faleminderit. Procesi pritet të përfundojë shpejt sipas parashikimeve ligjore, kështu që çdo gjë është në menaxhim nëpërmjet strukturave të përbashkëta Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm Shëndetësor. Faleminderit.